Qeveria ka një mundësi biznesi për shqiptarët, letrat me vlerë. Bonat e fesarit apo në... Në një thirrje të rallë drejtuar popullit që ndodh kryesisht në periudha luftrash, kryeministri Rama nxiti investimin në bono thesari dhe obligacione. Kryeministri megjithatë nuk e mohoi interesin e shtetit që të kërkoj borxh tek qytetarët, kur interesat e borxhit po rriten gjithmonë më shpejt. Kjo nuk është çështje frike, por është çështje mundësie për qytetarët, sepse këtu fillon, se mund të ishte një nevojë e qeverisë, por nëse s'është një mundësi për qytetarët, nuk funksionon. Duke shfrytzuar tregun e brendshëm, ne ndodhemi në një pozitë më jo më të lehtë, po sidoqoftë më të qëndrueshme, nëse mund ta them kështu, sepse jemi në kushte kur për qytetarët është një investim me zero risk dhe për shtetin, për qeverinë, për bankën është një investim i mirë se ardhur. Për ministren e financave, kjo fushat ndërgjegjësimi synon të rrit peshën e individëve në letrat me vlerë nga 10% aktualisht në 15%, duke lehtësuar disi edhe interesat. Megjithatë, Ibrahima i përjashtoi skenarët ku qeveria do të ketë vështirësi të marrë borxh. Në asnjë nga skenarët ne nuk do të kemi një krizë likuiditeti. Ne për vitin e ardhshëm kemi parashikuar një dalje në tregun e brendshëm më të ulët se sa mesatarja e gjithë viteve të fundit, për arsye se duam të lëmë vetes hapësira që nëse interesi do të jetë më i madh, atëherë të mund ta rrisim akoma më tutje. Ndërkohë që kemi të parashikuar edhe një dalje në Eurobond, e cila do të jetë e kushtozuar me normat e interesit në tregjet ndërkombëtare dhe me kushtet e financimit në tregjet ndërkombëtare. Interesat e borxhit të qeverisë janë rritur që pas nisjes së luftës në Ukrainë, rritje që është përshpejtuar ndjeshëm muajt e fundit me nivelet rekord të inflacionit dhe shtrëngimin e politikës monetare. Nga 1.57% në fillim të vitit, interesi mesatar i bonove të thesarit në ankandin e fundit të zhvilluar arriti në 5.74%. Ndërkohë për një depozit me afat 12 mujor, bankat tregtare ofrojnë sot një interes deri në 1.9%. Si pas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, totali depozitave në sistemin bankar arrin në 10.8 miliard euro, nga të cilat 8.3 miliard euro i takojnë qytetarve.